fituese në gjirën e Super League, ndërsa Dinamo Zagreb nuk jetoi në play-out të mund të Partizani dhe të fluaj sërish në kategorinë e parë, jo në Super League. Gati të dy skuadrat. Çon dhe formacionet e para kur Teuta sot e nis me Stroberi, me Dupri, me Pelizier, me Gorea dhe me Ogden. Ndërkohë që për Gogën është Griffin Reim, Blagojevic, është Thano, është Hussein Agolli dhe Djokovic. Pra një ndryshim sot në formacionin e parë të Gogës, ku nuk është si në dy ndeshjet e fundit pra Starazimir në formacionin e parë, por është Thano. Ky është ndryshimi, një skuadër më shtatëlarde. Ndërkohë që Teuta vion me formacionin që ka zgjedhur Milatović në të gjitha këto finale, duke luajtur me një qendër vetë, jo me të dy së bashku, pra me Richardson dhe me Dukrin, por vetëm me Dukrin. Dhe xhimi i parë dhe një top i parë që i takon pikërisht Teutës. Shohim Stroberi, në cilin ka marrë këtë aksion të parë vetë, ja gjuajtja me ta vetë, nuk arrijë shënoi Blagojevic. Fiton crown tjetër. Depërtimi i tij, Hussein Agolli, i cili e kthen ndjerë tek Griffin që gjuan e shkurtër, nuk ka arritur shënoi, po vjen marr Ogden. Fiton Ogden, Jaku pas shkon tek Gorea, më njëherë Pelizier, kalon më njëherë tek Strobi, i cili në fund ka gjetur vetëm duar dhe mbrojtje, dhe topi ka dalë jashtë, i takon edhe një herë Teutës. Është vetëm minuti para apo sekondat e para të kësaj periudhe të parë, ende asnjë skuadër nuk ka shënuar. Topi ka Pelizier. Nic Pelizier, ja, lëvizja e bukur me të majtën. Ka shënuar. Një depërtim individual, gjithçka ka për vetë, me atë top të kaluar pas shpinës në tribinë dhe ka arritur të shënojë. Topi ka Djokovic. Shonda. Griffin. Griffin i cili po futet në zonë. Ja depërtimi. Mbetet aty në mesin e zonës, është bllokuar dhe kërkon diçka tek gjyqtari. Por gjyqtari ka treguar që ka qenë një bllokim i pastër dhe topi i takon Teutës. Kërkon gjyqtari që të pastrohet. Pra këtë ja ta shkon edhe njëherë se si ka ardhur depërtimi i tij në momentin e fundit. Të shojmë Gorean, i cili ka qëndruar një palëvizur me trup, por dhe me duar. I ka mbajtur të dy krahët lart dhe kjo ka bërë pra që gjyqtari mos akordoi faull. Ndërkohë që me sa duket që në fillimin e takimit ka protestuar trajneri i Gogës Vujačić, dhe duket gjyqtari, pra koçi, i ka bërë një paralajmërim. Pasi që do edhe në finalen e tretë ai ka marrë fallin tek Djokovic Blagojevic. Ja depërtimi. Nuk arrin shiron. Komi nga bej. Dukri e ka marrë Denis Stroberi. Shohet pasi për tek Dukri. Në fund blokodaj, po luaj shpejt e dyja krat, por dhe po gabojnë. Griffin. Griffin në fund gjuan. Oh, blokohet nga Ogden. Është herë dytë që Griffin bllokohet. Shikoni edhe një herë se si ka ndjekur gjithë aksionin Ogden dhe në fund shumë e pastër regjia ka inkuadruar gjithë gjuajtjen në fund. Ndërkohë ai Hussein Agolli dy pikë i pa ka barazuar 2-2. E marr tani Ogden. Shohim Ogden i cili pason tek Dupri. Ja në fund të Gorea. Gorea i cili gjuan për 3, nuk ka shënuar. Top tabel nga Dukri. Ndërkohë javi në Stroberi kalon me njërë të Kogden, i cili gjuon për tren, nuk ka shnuar. Top tabel nga Dukri, i cili të nëton për. Ka shnuar, i e të utës avantajin. Pra 4-2. Shonden. Shtërë, që në gollë e të poshtë? Gjuon. Harin shënoj, 4-4, gjithka e barabar. Në këto 2 minuta e pak të luetur. Ka marrë Ogden, ja dhe njërë Pelizier. Nuk e që nëse duke do të bëj një ndrim, në këto momente shikojmë Lila i bëjt gati. Janë luetur 2 minuta e gjysmë dhe do të vinë ndrimi i parë të Goga. Dhe ndrojë Hussein Agolli. 4 pikë të Goga që ka shuar Hussein Agolli, por a i ndrojët dhe Lilaj në lojë. Shohen të rrë. Topin e ka Dukri. Është Stroberi. Stroberi cili përvon të luaj vetë. Ja dhe gjuaj dja. Nuk ka shuar. E ka marrë Djokovic. Zitor e. Ndërkohë Djokovic në nalon. Gjuaj sakë. Realizon.
Dhe ka marrë vendasin Goga në këtë moment 7-4, 3 pikësi i pari Djokovic. Kadin, Strawberry. Kalon me njerë tani të Felizier. Felizier, cilë e she Ogdenin nuk e pason. Me njerë të Goreja, cili gjithë. Dhe ja ku kemi sërish barazimi 7-7. Martin Griffin. Merë një Bjergurevic. Kalon të Kthano. Kthano i cili pason të Kliljaj. Ja dhe me të majtën. Arin që noj. Edhe një Pelizje. 9-7. Ndërko, ja përgjigja nuk ka arritur. Ndërko dhe një të Strawberry. Kalon me një të Gorej, cili tenton për tre gjuha. Dhe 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 njerë avantaj me 1.8, utës 10-9. Kadhe Griffin. Kondër Djokovic. Gregojevic. Dhe Thano. Thano i cili pasot dhe Gregojevic. Për të nësë si ka vjetë në ajer, duki njësë Strawberry. Do pasi me njerë të këpiri zjerë, ja ku së fudët vetë, moment në fundit dhe vërton, do të pasë, nga Griffin. Kërkojnë diçka nga stoli të udhës. Edhe një Griffin, topi për të Kliljaj, cili shkon në dhe një dhe për Kliljaj, dhe për Kliljaj, dhe për Kliljaj, kërkojnë nga stoli të udhës, ende për të rast, për shkon në dhe një qëta ka ndodhur. Tu është të pak të në moment në fundit, dora është tek topi, por ndosha kanë kërkuar për momentin e partë dhe për Kliljaj, aty kishtë një kontakt. Parë në lidej. Arin të shënëvoj dhe ja ku jemi në këtë barazim 10-10. Ja ka martën, Pelizier. Shojmë shkëmbejnë qëndrët, ndrojnë vëndët. Pelizier, ja ka vjetër topët, ja ka vjetër Griffin. Pasim një këtë fanë. Fano ja këtë në Griffin, një rëshke të përgjabuar, dhe po që e rimerë sërish, pasit e Djokovic, ka mundësi për tre gjuhan, sa! 2-3 piksha Djokovic, 2-3 piksha dhe ja ku jemi të ashtu në këta avantaj, për 3 pikësh nga Goga, 13-10. Edhe një Strawberry. Ogden, helon me njerë të këtore, ja pasit për të këtë në këtë që ka vërë një dorë, Lillaj, për këtë dalë jash. Dhe takon edhe një Teutës me 9 sekonda të sulh, do të bëjë një zonësim tani, do të aktivizohet Miranović. Të në kushë ndërinë pa nëse duke të ujnë të Pelizier. 5 minuta lojë, se cila nga skuadra të ka bërë nga një zonësim, ja Pelizier, të regon pak në fëtyrën e ti pak zhvinim, do të në kjetë a i e hapi serinë e koshën edhe të pikve për ekipin e Teutës. Kopën e ka Ogden. Ogden i si ndalon vetë, ja ku gjuën për 3. Sak, tre fiksha, sot e mirë për të rutën. Janë tre rjes në tre aksionet të punit, sa dy Gorea dhe një Ogden, duke bazuar rezultatin 13-13. Ndërkohë gjyqtari ka përshëndyer për një faull, duket është i Thanos, faulli i parë. Dhe ja, ky është faulli, megjithatë që ka dalë me njerë, ja dhe njerë, shojtë me rastin, me gjithë, këthejmë të kjoj, ku Kovi njësë nga dhja fundore, me 12 sekonda për Gogën, që më thanë, që njësë postuar në lartë, dhe të dy me Bjagojevicin, duha të maritome në mërë Milano, ndërko që po betë gata dhe një tjere zëmëzim të këta ja ku është Grivi një cili këthejë gjuën për dy sartë, kalon në dhe njerë në 2 plus Goga, 5-13, Richardson po betë gata dhe një loj, tek të uta, ka njësur ndrimet, ka njësur ndrimet më shpet, do sa së një ndeshe tjera, sepse ka luajtur trendin shumë intensive skuadrët, pa tjetër që lodhja është ndjerë shumë në finalin e tretë. Miranović, nuk ka shkuar, zhiton të Rihana, të për të Griffin. Shon Griffin i cili, jaku të përton, në mirë fundë. Shpar, shpar, fluturimi! Shpar, fluturimi nga Dukri, do të ndrohet tani, shikoni dhe njerë. Shikoni dhe njerë. Në skajnë më të lartë, ka futuruar Dukri, ka për blokun. Par futurimi u dukë vladje, sigur
për një moment ngatroi sport dhe ishte në volejboll, aq shumë e ka ngritur krahun, po shënonte një pikë në volejboll duke kaluar rrjetën. Fantastik Djokovic, ka dhënë këtij kampionati shumë bukurie me gjithë spektaklin e tij. Dikot Djokovic në krahun tjetër. E ka marrë tani Korea. Dhe pa vej, shumë nuk u vure, për kam dëshim do është të thanëm. Katën i Miranovic dhe kalem për Strawberry organizimin. Cili ka të dyqen ratë lartë, por a i e këtë në njerë tek Gorea, i cili të nëton për të regjuan, nuk ka shkruar, gripi ka marrë tonë nga bel, nëzitona i me njerë tek Djagojevic, Djagojevic i cili po fëtë në zonë, në mërë vëndë Djako vjen dhe përtimi me tabel, nuk ka shkruar, ja vjet topi nga pas, ja vjet topi nga pas, se zbën një falto, ja të shkëmë në një momentin, kësh momentin, i diskutoshëm, mendoj ndoshta Blagojevic bëri një interceptim, megjithatë plus 2 në këto momente është Goga dhe sulmi është Itaurus me Miranovic, ndërkohë që edhe Goga do të bëj gati një zëvendësi. Jagosh Ogden që depërton dhe faul nga Thanë. Post personal. Jaku do të ketë dëgjuar edhe një herë. Pra po shojmë gjyqtarin i cili diçka po... Po, del Blagojevic, sepse ishin 6 lojtarë në fush, bëhet ekzekutohet pra ndrimi, ndërko Gjone në lojt për të utën. Ajo që thas pra duke parë ndoshta lodhjen e finales së tre, të dy trajnerë të kryen shumë ndrime dhe zëvendësime që në fillim takim që në periudhë e parë për të mbajtur të freskët deri në fund. 16 me 15 u dheq të uta. Topin e ka marrë Griffin. Zitonaj. Griffin i cili pason të këtana. Ka mosi për të redhe gjuan. Dhe shënon. Duke e quar në plus 2 të një gogër. 18 me 16. Qërë Ogden. Ja u kalon dhe njërë të këmiranëve. I cili gjuan për të redhe. Nuk ka shkuar. Vete me tonë dabelisht aty poshtë. Dhe në fund të Richardson. Sak, në po që kërkom diçka Lilaj tek gjyqtari për rrëzimin e ti. Po Richardson mori po mënda bejnë, shënoj vet, aty ka padur, ja të shikojnë. Jo, është në rrëzimi, Lilaj ka dashur të marrë një fal, po për sëmija të regon që nuk ka padur dhe një tërheqje nga Richardson. Shtu kemi një zëvëndim nëse duket Lilaj është ndruar dhe në loj është kërëjë se në akumë. 18 me 18, gjithçka e barabartë. Richardson ka edhe një gjuhet e tjerë, cilën e shënon dhe kalon të rrugën avantazh 19-18. Basi, dhe përtimi. A që nuk arrinë shënoj, Ogden me shpiziku në shumi, Jaku shkon vetë. Dhe ka faul. Fauli është një sena golli me sa duket në depërtime Siver dhe do të ketë dy gjithë dhe por ka dhe një ndrim, Strazini në loj për Gogën dhe Griffin do të ullet. Janë luaj dhe 7 minuta e pak, nga kjo për e të par, intensiteti shumë madhë dhe të dy trajnerë bëjnë një që po kryin të zëvëndësime, sepse të dyja palët po luajnë shpejt, po përpichen të luajnë shpejt, tek tuk edhe me gabime gjatë të nërsullëve, por e njëra dhe bukura është që ka pikë, ka kosha dhe ka tre pikësha në të dyja krahë, kjo i ka dhënë për rritëm. Shikën 19 me 18, u dhejshtë uta, ja dhe gjuajtja e dyte e Ogdenit. Shkojnë. Arim që noj Ogden, në qërë në plus 2 dhe një të uta, 28-19. E 20 sekonda nga kjo period. Ndërko që Miranovic ka bërë një ndërhyrje, topi ka dalë jashtë, duket është një pressing Miranovic tek Strazimiri, vjen Basi për ta ndihmuar, topin e ka Thano, edhe vjen Strazimiri, Thano, Basi,
pas blogut të sena goli, topi të sena goli që në fund do të luaj vetë në Richardsonin, ja përse dy poshtë kërët gjuën, nuk e shkuë, ndërko Thano, Basi, as njërë për tyre, dhe ka vërshëllur gjitari për një të reqe në tabel, është Thano me sa duket, do të shumë dojtë atë njërë nga përshëllitja, momentin e fund, ta shojmë se si është episod, gjatër, shojmë Blagojevic, onde tek tavolinë qytetërisë me gjithë Blagojevic në lojë Thano ulet dhe Gorea në lojë për të ulur. Gati për të ndryuar. Shojmë Secilin, por Richardson ka gjuar të gjitha 28-10. Ka shënuar njërën nga të dyja, duke quar në 21-18. Ndërkohë Ogden do të ndrohet. Edhe të utë të tani duham në informacion në shtatjarë, për të futër dhe Gorea, është dhe Gjone, është dhe Richardson. 21-18, pra të utë u dheqë, të me në kam Basi. Shohë ndërka. Djokovic, Djagojevic, e verë dhe Basi. Kalon me jërë dhe Djokovic. Kalon, Djokovic i këtiri pason me jërë. Të kë shtratë një që kalon në jetë e Basi, qërë dhe përtonë në mëndër fundë gjuën me të djafë në sakë. Jo me dorë në ditë preferua me gjithë, arim shënojë të këllurë në diferencën me një pi, 21-20. E ka martë në Strawberry. Kalon edhe jërë dhe Gjone. Ndërkoj gjyhtari vëshëllën për hapa. Janë hapa të Gjone. E takon në Gogës, i Silvi Radhës. 1 minutë e 20 sekonda nga perioda e parë. Ja dhe një momenti, kjo është pjesa hapave. Djokovic. Djagojevic. Për të njërë të Basi. Shpetani për të Strazmiri. Ndërkohë Jakub vjen në vërtimi ti. Në fund pasë për të Basi. Basi tek Djagojevic që gjuan për tren nuk ka shruar. Këm të bëjnë nga Richardson. Nisë Strawberry. Kajdo me njërë të Miranovic. Miranovic që të njërë të Strawberry. Ndërko që poshej një vendosje zonë të Gogës, ndaj dhe nuk po nëzitohet ka dhe 7 sekonde, Miranovic i cili të përtonë, më mindre fundit, ja këndalon me tabeli, nuk e shkruar, sërë këndë ka marrë tobi, njësë Strazimir, tre këndër një Strazimir, pasë për të Gjagojevic, dhe ka shkruar, e ka dhe një gjërë gjërë. E bukur, e njësë ndosa si për një zhytje, por nga dy ishë që nuk ishte e letë, sëpse kishte përbalë Gjonajnë, si dhe qoftë nuk e umbitopin në arita shënonte dhe fitoj edhe falin, ndërko që ullet Miranovic Pelizier i këtë në lojt për të utën. Goga ka marrë avantajin, 22-21, Blagojevic, do të ketë edhe një gjithë. Arin shënoj Blagojevic duke e qua në plus 2 goga, 23-21, të treka Pelizier. Pelizier që ndiqet nga Strazimiri. Shpejt anit e Gjonaj. Ja dhe një Strawberry. Cire ka përbalë Djokovic. Folua një me një metod dhe sa vjen dhe përtimi i veshën. Duke barëzua. 23-23. I bukur dhe përtimi ti elegant. Këmë në ka dhe një Basi. Shpejt anit e Blagojevic. Blagojevic i cili pasonë për dhe Djokovic. Jakub vjen dhe përtimi. Në fund të kohë. Blokohet, blokohet pasër. Edhe është bukur pjesa e mbrojtjes së të utës, sepse ka 4, ndoshtë atë 5 bloqe gjatë kësaj periodit parë. Pa tjetër blokë me i bukur, në vendet a i dukris shumë i bukur. Janë nërë Djokovic, të gjuën, nuk ka shnuar. Topin e ka Strawberry. Jaku depërton vetë, blokohet nga Basi, të dyre zohën, nuk ka falë, kjo është të ka dalë jashtë. I shpejt depërtimi edhe loja një dhe një mes të dyve, por Basi e ka ndjekur mirë në fund dhe e ka blokuar. Nërkohë që ka marrë përshim nësë duke të uta, jemi në fund të kësaj periode të parë, që mbetet vetëm pra një sekund, por minatë të kam menduar të bajnë një përshim për të ashtëmësuar qopë e thank you.
rikurë miq pas pushimit. Ja çikëm tani për të utën. Sot sa të përfitojnë me njërë tek zore e cili gjuan dhe jo nuk e shuar e mbyllet dhe për edhe par ka kjus sekund 1.9 sekunda pra mbetesh në kronometer dhe shtu mbyllet 10 minuti par do të gjemë një shka nga Stolin Gogu me lokomotivën pra si që është quajtur deri vitet 90 skuadra e Durrësit dhe të gjithë kampionët atëhershëm në Lokomotiv që atjetër presin nga i viti largët për një titull kampion. Shohën të shkohën, Djokovic, ja dhe gjuhet e për tra. Gjithë të shënuar, ka marrë Perizier, asë për dhe Richardson, ka fall të kaj Griffin dhe të bëtë gati për të nëlloj edhe Lilaj i zonë të gjithë në rëshime dhe po që do të ullet Lewis tek Goga i sa për futur ullet Djokovic, ullet dhe Lewis sa për ka futur trajneri e ka ndruar për 30 sekonda dhe i flet në përteta vi mi gjithë të tregojt shumë i qetë dhe shumë gjakëtot lutari pra Lewis që nuk reagon, thjesht drejtohet në stol dhe asnjë reagim. Ja ndërkohë dhe gjuajtja e dytë e Richardson, që do uta merr avantazhin me 2.25-23. Tomi nga Griffin. Shoulder, pas bëllë një dhejtë, Griffin, pasi për të basi. Ndërkohë vjen në fund, gjuajtë nuk ka shqyruar, Ogden. Shohen Ogden edhe rrëk Stroberi edhe në tani dhe Dukri dhe një Pelizier Shohen Dukri ja dhe dëvërtimi Gjuajtja Griffin për 3, ka shënuar pas disa tentativa dhe Griffin edhe të përtimin edhe me gjuajtje gjendje 3 pikë që një pak të marrë shkuadrës me plus një tashmë të uta ka Stroberi ja ku të përtonaj në fund me tabel gjuajtë sa shënuar dhe mre plus 3 për të uta 29-26 Sojë më sërë gollë të cili po bëtë gjatë ka Strazini, gjendet i lije për tre, nuk ka shnua, ka marrë Dukri. Edhe një, shpej, Pelizier, nuk ka shnua, nuk ka të përka dalë jash dhe qërën vendime gjithfarit, kërkojnë Stoli Gogës diqka dhe mendojnë ndosha kanë të drejt, sepse topë ku në fund ka prego Pelizier, që ka qërë jash, dhe kanë për shtyrien, ka të drejt, shojmë dhe jetë përsëritur që fra ka ndodur aty dhe ajo që po kërkohë Gjurja Qic falë të këmiz do të këtë një gjurë e djerë jadë njerë në top që ka prekur Pelizierin që është jasht dhe kjo do të thotë që vetarit e utës e prek topin jasht në Gjurja Qic Gjurja Qic ka Gjurja Qic në këtë ras ndërkohë të shikojmë vëzhgues i ndeshës në cili po kërkohë në gjushtar në tavërinën e gjyhtaris do të këtë një gjuhet e lirë që e ka Stroberi për falën të kik dhe së rrëta më ndua për një moment për një ndrim po jo nuk ka ndrim kërkon përshim, kërkon në vyja që të përshim me shumë nervozitin të këtë vërinë gjitarisë dhe të kërkoj e kamerës të qëndronë të këtë stoj i gogës të të gjojmë shparë të të vyja që të tani
Lumi pak që sinë. Ndoshtë në atë episod që kishë drejtë të të topit dhe jashtë prek një lëtar të të urit. Ndaj dhe a i reagoj. Ndërko Ogden. Ja të shojnë. Sërishi ashtë dhe i takon edhe njerë të utës. Ka të njësime edhe për të rast. Në gjëdhe. Po edhe gjitarë që të pastrohet praktikë. Reagoj që të një kodës. Ndërpo që kemi dhe një dhimë në gjëdhe të komplikat Bukri. Jakub vjen gjëja Julien Bukri. Dhe të ura ka marrë një avantaj të ri. Ndose më të thellin, dhe rani me 6.3 dhe 26. Djokovic, në për Basin. Jakub vjen të momente Basin, ka edhe njërës, Gjuan, Mikshin. Se në kodë ka marrë të nga bejt. Êshtë e një rëthuar nga 3 vetë, pasën të Basin. Basin në gjerë njërë të Gjithin, Gjagojvic, ka mundësit të tre, po preferon të defertoj. Ndërkohë Griffin, Jakub shon tek Djokovic që gjuan për tre dhe nuk shënon në tabelë, ka marrë basi shumë i të vogël. Gjagojevic dhe janë hum, vërtohet, gjitari të jash dhe topi. I takon edhe një gogës me 7 sekonda. Gjavë njërë, në të tërë e kap Gjagojevic. Djokovic e basi si gjuan për tre. Nuk ka shumë, e mërë njërë Gjithin, pasin, e këtë gjagojë, dhe që e njërë Gjokovic zinë gjuan për tre, ka shumë. Tre piqi i tret i Gjokovic sot, dhe është aturë në tre piqi për, jenësa 32 me 29. Marë dhe në Stroberi, në kohë që bëtë gjatë, ti në lojë, edhe njërë Gjonaj, ka dhe në Stroberi, dhe Bukri, pejë dhe Gogden. Gogden e zinë nuk pasonë, dhe që në përvonë të një me Richardson. Kalon në njërë të Strober i cili deportohë në mëndë dhjumit i gjuhet e shumë të shumë ka dalë jashtë të shumë në shumë në shumë në shumë në Djokovic është dëmtuar Djokovic në mësa duket është dëmtuar Djokovic në duket të dishka jo e letë. Një problem pak në aji prek gjurin që ta mund e diçkan përseritje mund të kuptojnë gjatë, ja shikun e dhe njerë se si është gjithë episodi, po që në fillim, po absolutisht. Po po e prapër në drejtën e njësi njërë sezonin, atë ja këtë dizim të regull, por diçkan ndryshoj dhe nuk ka luat të prendeshesh. Mos ka pojnë ndosa që në ndeshjet e fazës 3. Qonë dëri, po me nga Griffin. Gripin, tani të uta ka kaluar në zonë, gjuatja, nuk ka shkuar. Dhe shpejti tani Pelizier. Pelizier cilë kërkon një blok duplis. Pasin të gjona e, ka e të dim që ja marrë topin, dreca, një top për të këpas, i cilë shkon vetë. Edhe njërë nga duplis. Kërkon koshin në vetë basi, njërë dhe shënë përsëritur nëse ka kaluar trajektorin, por nuk besoj që kadin e Gripin. Gripin i cili fundë nga vija fundore, pasi përshirë për të këndreca, i cili është aty, gjuan për dy, nuk ka shkruar, një top të tabe, që ka marrë Ogden, zikon për para. Jako është Ogden, top për të këperizje, o, bukur, i pasër, nga mbravë, shumë bukur, e ka marrë Gripin, Jako është edhe një pasi, dhe për tonë, me tabe, sa, shënon, 32 me 31, në vetëm një pikë diferencë, ja dhe njerë koshin, shumë i bukur kalimi i basit dhe falë në fund. Ja shumë dhe një blokën për një parë, që i toni të parë. Êshtë një blokë të një një krisë dhe a i ka pekur topin para si të pek të tabelën, ndaj dhe nuk është koshin. Pra nuk ke ka kaluar t'i një blokë të një trajektores.
Benizieri do të ndrohet, Gorea në loj. Me 3 pikë, falj, e korrigjoj, gjithka barbar 32, 32, 32, me 32, 5 minuta nga fundi kësaj periode. Ja pas për tek Gjona, a i tek Gorea, që gjuan për 3, nuk ka shumë, tërmë nga marrë sërë gollën të abejë, pasi për tek 3, basi, zitore për pak, tërmë se shtetë për rështetë për nga duhet, Jusef, Stroberi, shumë shpejtaj, pasi për tek Ogden, i cilë të përtonë në fundë me të majtës, jemi 34-32 të uta urheq far finale e kjo Erje Basi fal, fal, fal nga Dutri dhe që në finalet e para pati një ndoshta loj shumë kujdesme nga dhe dy akrat nuk donit gudzonit, nuk donit nëzitoheshin por sa ka ardhur dhe është përmirësuar loja ritmin për bukurinë e saj është bërë më shpejt, më vrullshme dhe kjo sot është vërtet shumë e bukur. Shohim drejtsa. Ka faul, ka faul. Kjo është nga Gorea. Dhe është faul i tij i dytë, por është faul i katërt si skuadër. Për të hutën dhe i dyti, ndërsa Goga ka dy, pra shumë e skuadrë dhe mutë, e në borës 4 minuta. Griffin. Ka son keqe, e dhe li ashtë. Dhe vetë pjesën e poshtë të tabelës. Nërko, Stras Zimini. Do të androj, ullet Griffin. Shonë dëri. Kërë ka Strober. Kalon për një moment. Kërën të Gjonaj, është i lirë dhe gjuën për tre. Gjonaj, nuk shënonë. Aty në tabelë, së në gollë, mërë tjetë të rebound. Nisë të në Basi. Shohen Basi. Në njerë dhe këndreca. Do të pasoj të kësërë gollë, për e ka dërështi, për e bërë një dukri. Ndërkoj që Basi kërkon një qka tjetër, dhe vërën kramë tjetër, pja gollë, dhe për tonë, në fund pasin të kësërë gollë, dhe... 3 sekundë. 3 sekundë, që nësa duket, kësërë gollë. Dhe i takon edhe njerë të hutës. Pra, shikusit që në ndjekën dhe nuk e njojnë regullin Usena Golli ka qëndruar më shumë se 3 sekunda brënda zonës blu Najrë të popin i takon në Neutës Dojnë të kemi në titë ndri, është Pasha gati për loj Në punët Ogden, 3 minuta 5 sekunda Betën dhe përgjët një të pjesë E kita ki, të mërë ka Strober. Gonde, Strober. Pasi për tek Dukri. E Dukri do të këtë gjithë dhe duhet. Ka nervozizm, duket që Usena Goli. Ka nervozizm. Shikojmë dhe një zëmëcim që do të bëjt Goga. Thanon do të aktivizoj. Pasi i dytë Usena Goli. Në kohë ullet ndreca dhe në loj është Fano. Nga kjo period, janë në rrëdhe gjuhetja e Dukris, gjërës sakte para, vazhdojmë të uta me plus 2, 3, 4, 3, 32. Dhe në kohë të shumë dhe të gjutëm. U, Kari, në të shumë dhe shkohë në plus 3, të uta, 3, 5, 3, 32. Të marrë tani Basi. Djarë Djagojevic, i bëm blok Pasi të Djagojevic të depërton Pasi në pun, shumë ullët Në gjithë në sërë gollë e zëtron Ka dukin pas shpime, pason të Srazimi Gjadë një, këllë për të Basi Basi sirë në pun, gjuat për tre Nuk ka shuat E ka marrë tëmë të bejt dukri Në gjithon të një me Srobëri Tre minutë të loj Nga kjo period Bët gati lidaj për tyrë në loj Dhe ta Srobëri sirë gjuat për dy Gogës.
Kemi praktemi të nërëmi që ndërkohë që ne në skond përveç pra pushimit që ndoqim edhe taktikën e Vujacic, në shumë edhe mjekur e skuadrës, gollë që do përpichet, ndoshta të rikrej Djokovicin të gatshëm për lojë, nuk e disa të jardajnë. Këtër ka Blagojevic, ja dhe përtimi, dhe nuk e shkuar ka falë. Shumë interesant dhe në Djokovic që nuk dërzot, ja ku është, nuk dërzot, po përpichet. Ndoshta me ato ushtrime që përjetë njëku, pra që të jetë gati edhe një për të luaj dorë. Basi, ja në fund, dhe për tini Saad në herë në dytë. Dhe këtu jemi në 3 pick difference, 37-34. Ka marrë tani Pasha. Kërëm për të Gjonaj, Gjonaj, në tiri në fund, nuk ka shkua, dhe në kamaj Lilla e kërë shkip, topi dhe ja në fund, Pasha Gjuan, për dhe të huta, e një, e kalonë 26-23-4, po vërët të bagë një rinda një të bogash, Julis, Gagojevic, janë fund dhe vërtimi, pasi për të këpare, të cilë të tonë të tre Gjuan, nuk ka shkua, në kamaj Basi, aty në zonë, Delvi Merjaj, Gjëtari, thot, ka një. Një po, një dhërët. Njëzër, Gjushi, thot, Gjëtari, Richardson. Paullë, në pak top, mesë duke tek Lillaj. Kjo është, qëfar ka parë Gjëtari, aty po është. Dërko, Ogden, do të vetë gali të në loj. Ogden në loj, Gorea do të ndrohet. Lewis në loj 23-5 në plus 5 të udët në ka martë një Ogden Ogden i kiri të petë shumë dhe të le sekundat dhe kuaj me Blagojevic një me një dhe të që një moment të ngohet Jaku në fund pason të cekin tjetër që vështirë 2 sekundat dhe gjuaj pacha dhe Shohen, Gjyhtari ka më shëllirë pjesë për kohën. Ka të përmjua një shumë për sekundë. Pra nuk ka falë. Shtu, su një gohës me Blagojevic. Blagojevic do të nëvërtoj, bukër jatë e koridor. Lewis bëndi punë shumë një sepse Gjyhtari shkojnë drejti dhe kështu në mënyrë indirekte një hapin koridorin Blagojevic që shënohë të mundur diferencë në 3.20-37. Topin e Gastrogeri. Ja ku ka për balë Strasburin, Richardson të vjen gajë për të bërë një blok, dhe to që kalon me një tek Ogden dhe ka faul, ka faul. Por gjuajt e nuk ka, si që vetëm personali i kadrë si skuadrë. Në të ndërin nga vjanë sore. Ja ku është Gjonaj. Ndërsa, të përbëndi qëta nga Stori Gogës. Kërën e ka dhe një Ogden, Gjonaj, Ogden. Ogden i zirë gjuën për tre. Nuk ka shkuar, top që nërë Basi. Me shpejtina një Blagojevic, krati. Blagojevic. Të përbëndi një se të përbëndi. Nuk ka mërë sërë zirë gjuën për tre. Nuk ka shkuar, të ndabete ka marë Richardson. Gjonaj përbëndi një set. Me Ogden, i zirë i predet të tjerë, nuk zikot. Kada një Strawberry, janë sekundë të frukët, duhet i tirë të gjithë sekundë dhe i mos në zitohet. 15 sekundë ka krejt kjo period e 2, e ka tovin 5 Strawberry, në kështë në balon dhe jakur gjuha për 2, nuk ka shkuar, tovin në bej. Krasimiri, nuk ka kohë, kontrolon sekundë, shkohën Krasimiri, veç shkohën, në të djatë për të shkohën. Ka shënuar sekundën e fundit,
Gjithçka e ka bërë në 5 sekonda nga koshi në kosh. Frazini ka marrë topin dhe në fund ka parë sekondat që po mbaronte dhe ka hedhur atë top për të fituar ndaj kohës, ndaj sirenës së dëgjuar. Koshi si rregull. Shtu gjithçka është e barabartë. Thuaj se barabartësimi i shkurtër do të themi pas pak në pjesën e dytë e Steaua's dhe Gomës finalja e 4. Mes Teutës dhe Gogës 20-39 u dhejsh Teuta në pjesën e parë, gatë përgjithësur pjesën e dytë për parë se atë njësë lojët doja të bëje një saktësim, pra me një mendim më profesional nga një gjyqtar ndërkombëtar i cili më informoj lidhur me rastin e topit që ka dalë jashtë dhe më te u morë faullin teknik. Duke qenë se topi ka prekur në fillim një objekt dhe më te lojtarin atër është jashtë. Ndaj dhe vendimi gjyqtarit në atë rast është i rregullt. Shtu më te dhe faulli teknik, pra që është marrë për protestën se vetë trajneri në distancën që ka qenë nuk e ka parë ndoshta faktin që topi ka prekur një herë murin, pra një objekt më pas lojtarin. Kështu që është jashtë dhe në një mundësi që mund të ketë gjë, do ta rikthejmë këtë episod për të vënë gjitha diskutimet dhe debatet lidhur me këtë episod. Edhe njëherë e konfirmoj, është një mendim i shprehur dhe një sugjerim pra nga një gjyqtar ndërkombëtar që edhe është pra vendimi i rregullt. Shohim tani Jagojevic, ja dhe Deportivi. Shohim vendimin e gjyqtarit nëse është kosh në këtë rast apo jo, megjithatë është vëshullim parë, ka një faull. Dhe lira thot po edhe kosh është edhe kosh edhe një gjuajt e lirë kosh është i rregullt. Shtu Goga u dhejt 21 me 20 ndoshta dhe këtë mund të shumë përsëri për nëse ka kaluar pikën më të lartë traktorës. Janë elemente shumë teknike për letër nërë pasere ndoshta dhe Bezis regjim që ja kërkojt, por janë në qështë e cilat vërtetojnë shumë. Ja dhe njerë po, duke që topi e ka kaluar pikën më të lartë, kosh është i rregullt. Kosh është i rregullt. Dhe pas edhe faul. Oh, faul, faul antisportiv. Faul antisportiv i Trasimirit. Pa nevojshme. Rezultati edhe njëherë 40-41, Goga na vash. Ja edhe njëherë. Ja edhe njëherë është po, ja gjyqtari dhe trajneri i Teutës që e ka kërkuar këtë. Është ndërhyrje antisportive, apo i shumë me gjune vjetë të shqy që vjetë dy gjuhe dhe shkira Stroberi ka në gjune gjuhe dhe bira ka arritur që të barazot 21-21 dhe ka edhe shumë dhe gjuhe dhe bira dhe më të edhe sëllë arritë që shumë e të dyja 21-21 ja ku jemi tani Sulmi Teutës shumë dukri i tiri e vjerë për tek Stroberi Deportivi nuk ka shumuar e ka marrë Griffin e vjerë dhe Gjagojevic e lomë tani dhe Strazmiri Rëzmirë zikin dhe lonë, ja ku gjuën për 3, një ka shumë uaj, qëmë të verja ka marrë Dupri, plus një për të e uta, 22-21, qëmë të ka marrë Perizier. Gorea. Këtë i Goreas, ja ku të përton, pasi tek Dupri dhe në fërë, ka kosë, ka dhe personal, Lilja i do të gali në Lilloj. Plusit e katër, 21 për të uta me plus 3. Dhe që ka shumur dhe gjithë në lirë. Pra Lilja i është në loj. Lilja i së prashtullur. Dhe ka marrë së razimit.
Basi, bogë Basi, çfarë skeme kjo, e ka shënuar Basi. Një blok pas shpire, Basi ka qenë totalisht i mirë dhe ka shënuar duke ulur në 2.45-43. Tëmë ka Perizje, cili këthejet aty me Dukrin. Perizje, nuk ka shumë apsime, shkiri se si në dikë Lidaj. Ndërko që në fund, ndalo dhe gjohë për tre. Ka kërkuar kështu vetë sullin me Lidaj. Dhe në fund ka ndaluar dhe ka shënuar plus 5. Ka 23. Dhe ko Jakosh, Dime, Gadojrish. Në cilin në fund. Ka fal. Ka fal. A i përkri që të pasere të debërtoj. Nuk preferon shumë gjuajtet nga jashtë se sa debërtimet. Dhe këtu falu është i Perizje. Skuadrës ti, në këto janë 200 lartë, sposohet Dukrin kraun e ti, lartë del Pelizier që ka marrë topin. Pelizier, Jako futët, ndërkohë në fund gjuha për 2. Shak, Pelizier, 24 dhe ishtë të uta. Nga Dukri, si që është ndërën pa top. Dukri e ka falën e dytë, sot në pjesën e personalive dhe temi, ka njësën një njërë nuk ka shkakuar shumë. Ndëto, ja blokën që ka marrë, dhe Gojvic, ndëto në rastin e dytë, shojmë Lidaj, dhe Dukri në sërëtë ka marrë, dhe Lidaj në kërë, dhe ka jo problematike. Jako është në ekran, në rastin e para i ka 24. Ndërgo dhe të dyde. Në të diferencën e 4 pikë, 50-26. Ka marrë dhe në Dukri. Dukri që rekalion vetë gjusë për në fushës. E këtë të ripër të këperizje. Ka një mundësjej. Bukë fingja dhe jatë në gjua. Nuk ka shkua. E ka marrë dhe shkuzi, strazimi. Kalon në jetë e këbasi. Basi, zirë për të përtojnë në fund pasin. Në qërë ka përshëllurë në farë. Tonë dhe që luem mos kishë ndaluar me gjithë. Dojë ka ndaluar se që pati një fau më parë. Dhe Basi do të ketë dhe 5 personali ka përcuar dhe një është në bonus. Ndërsa dhe gati Ogden. Për të lirë në lojë tek të uta. Ka që nuk shënon nga Basi të dutën. Ka marrë dhe një Stroberi. Ka gjithmon për Balti një Strasminin. Kalon Pelizier. Ndërko që gjithë loja nëse duke të është për Dukri që ta marrë atje lartë. Dhe pasë shkon dhe Kriqa këso. Dhe pa. Pa nga Lide. Ja dhe i kërkon gjyqtar Richardson që t'jetë më i qetë. Mos reagoj, sepse në fund fund gjyqtari ka përshëllyre për falin. Është pak nervoz. Richardson edhe në deshe tjera në një bryrë edhe ka lëshuar drejt kundërshtarit. Ndrohet Strazini, ndrohet edhe Gorea në kraun tjetër. Gjusë në cime të një në përsëtësitën skuadër. Shikojmë dhe re. Për e disa minuta është të udaluar në të dy qëndrat. Stroberi, erëm në njerë të Kolben, Jaku do përtona i pasin e fund, tek, Dukri, shikja! Në zhytje që kishe munguar sot, nga i dhe të tjerët, që loja shumë e fort. Dhe Gjakojevic, Gjakojevic gjuha për tre.
Nuk ka shkuar, të ndërbend nga Richardson, 5-27, të ndër avantajt me 5 pikë. Ndërko Pelizier, edhe në Stroberi, jako të përtonë në fund, ka faul, ka faul, ke gjoj vira. Ja dhe një zhytja pak i parashon, e se si e gjëndë, e së policisht të vedhëm, në mbërim joj një në mbrojtës. Në rrëtë një skuadrë kanë përcuar dhe një 5 personalet, 2 e janë në bonus. Cilat parë në shënë Stroberi dhe i sëra gollë i po bëjt gjatë dhe ti në ljohet. Shënë në Stroberi në dynë, ndërsa duhet gogër të gogër edhe pushim, po vetë të ndërinë do trajneri i gogës duhet që edhe pushim dhe padrinë që ka të grejtë të të bëjnë parcial që ka ulta, ka shkuar në plus 7, 54-57, janë disa pikë rjeshtë që ka shkuar dhe këtë nuk mund të lejnë, në kohë, letë dëgjojmë kohën, por... Rastësi që nuk mund të shpesh nëse e otë në futbol dhe në basketbol shpallën kampionët një të mbitë. Pas të të përtoni, apet një koridori i së në gollë, bërë një punkt një me blokën që bënë atyri të mbajtë, pas shpinë në mbrojtësit, plus 5 në këto momente të uta, po të në ka Stroberi. Edhe njërë topit e Obe, Jakush Dupri, kalon të një të Richardson, që dubduar të povër, shikoni një top që në bërë dhe në parket, po njëse basë, ja dhe basi dhe përtimi në fund, e pas të këtë tamë. Tamë e fem të njëse në gojë, dhe një Griffin. Griffin që Fred Logan, sekundën ka lojnë, nëmë sekundën ka shumë, ja të basi të në kontre pikëshimi, një ka shumë. Një po pjasi, po aty në tabelë, e pa që vishme, e por, dhe ove nuk reagon as pak. Shumë një, regohet shumë qërë dhe profesionist, nuk reagon të kushtari. Mijatovic, trajneri të Rus, duke pak i nervozuar në këtë pjesë, dhe gjithë dhe të fallë është akorduar, do të ketë dy gjithë dhe dhe në Ogden. Gjohet Kori për të afshera bëjoko këta është i fosët e bështesës sot të utër po vitë vërdet që në ndaun nga të fosët për një vit në gjata në është ta njën që shohë të vendim në vendim sa i drejt është dhe bëse që një ka privuar sot që t'je në sal shohë në dreca. Jako është, Vjevja, Stroberi, për të të bëjnë jashtë të telefonit të Stroberi, dhe i takonit të avant të orës 55-29. Shumë i takon të orës. Êshtë një titull, ka që, në të prejtë prejtë, 66 vjetës. Stroberi, Richardson, të kërgojnë hapa nga Goga, por ka falë të dhe të Richardson, 4 minuta në betë nga kjo periodë të tretë. Ka shënuar a i në parën. Ka qënë të gjithën, nuk është i sakë, basi ka marrë të në mbërë, 56-29, e Lota Udheq, ka marrë të një Griffin. Dreca në fund, pasin për tek basin që gjuën, sakë, shëno. Dhe ure të vrenëse në 5 pika dhe një. Halion të rritë, Stroberi. Ullin dhe se pak vetë ritmin në lëtarët.
unë mendoj që edhe ndim pak lodhje është finalja 4. Por dhe temperaturat, kur ishtë të vërdes, nuk janë shumë të ujta në salë. Ja dhe gjojnë e bukës, nuk ka shnuar. Në kënë të që shtot e ka Orden. Orden e tiri, nuk ka falë dhe dhe të bëgjëria është të nguar të gjurë në bëgjët në njësë. Në të shka të falë, dhe gojë dhe do të Një sezon që që njësë ndoshta për Vllazdin, pra rrugtimi drejt për rrjetë, së përpikin një rrjetë që nuk e arritë ndot, apo dhe dy skuadrat e Tiranës, Tiranë dhe Partizani që janë ljarë, mendoj, historisë dhe lavdisë të tyre në vitet e fundit me vështirësi financiare. Shohim dhe kohë Veselaku në lojë, në drejt. Kadën e Basi. Jaku shkon të Veselaku, si një gjuhon për tre. Sak! Dhe jaku jemi 4 pikë, 4 pikë diferent, 58, 54. 3 minuta ka punë kse për jodë 3. Miljatovi që si një është në rritur në kronë, sëpse a i nuk mund të lejoj që ta negrizojnë e ta është shënuar sërish aty në tabelë ndaj dhe po reagon të ashtu Basi 6-54 plus 6 në të momente Niset Jakosh Ogden shikon në fund, janë për pjasër të dy por nuk ka problem për asirë një ka të dy as për Ogden, as për Basi duke që ka një falë që është dhe që kërë një rezistans që të rëgoni e një të një por Basi ka shakur të falë, dhe Ogden ka bërë të tjera. Ashtë ndruar dhe Miljagojevic, ashtë ndruar dhe Saragoj. Ashtë ndruar edhe njërë Lewis dhe Lillaj pra duan me të dy qëndrat Goga, sepse dhe Teuta pra duan me të dy qëndrat. Shtu, nga dhe gjuajtja e dyta Ogden, 6-54. Në mëshinë se 7 pikë diferencë dhe jo më të shkojnë në 2 shifra ka shënuar Griffin e ujë diferencë dhe një në 5 pikë 61-56 kada në Strawberry Dubloj që të kje pasyshme që të marrë topin Pelizier ndërko Dubloj që të kje pasyshme që të marrë topin edhe Ogden Ogden nuk e merë, Pelizier e luan vetë në fund në zonë aty gjuan dhe ja aty poshtë Richardson që merë topin tabel mes 4 vetëve duhet pasonde nga shumën e dhe njerë gjithë episodin duhet pasonde e kam bajtur gjatë kishe 4 mbrojtës rrët vetës që do të thot 2-3 shokët e ti ishin të lirë dhe i nuk pasonde topën e ka Griffin pasin një njerë dhe kresë lakë që i gjuhën për 3 nuk ka shumën e ka bajtë lida su njëri për gogë pasin Basi në zilin fund, Gjuan, sak! Realizon të një diferenca, 6-58. Me 3 pikë të shkët. Ka topi, Strawberry. Jako kalon, tek të dukri. Dukri të një, në fund dalon, Gjuan, një top që një nazë ati në fund vendos vetë të futët dhe janë në 5 pikë diferenca, 6-58, 1 minutë në 52, në gripin për 3, nuk është kërë, topin e kam Basi, Basi qëri e kalon edhe njërë në gripin, gripin që provon, bukur idea, në falë, tek Lillaj, shikojmë, Ja dhe një shfa ka ndodhë pasi shumë i mirë
Jada se si ka ndodhur e gjitha. Dilaj duket ka një problem në dorë pas rënjes. Ka një blok nga Richardson, cili është në fazë dhe Dilaj do të bëjë gjë 55 sekonda mbetur nga periudha e tretë. Gojevic, një kështuar të këta bejnë, e ka marrë se në goli, a të poshës, Jakub jende jene, Griffin me 3 pikshin, sak shumon, 65, me 61, me 4 pik diferenca, shumone se si një njësko për edhe 4, qëfar finale e kjo, asmi nga 2 skuadrat, nuk ka shkuar më shumë se 7 pik diferenca, po prej minuta, shkështuar që ka në parë, Perizier, Popin, Richardson, e kadin e Griffin. Griffin, pas blokën dhe rohën dhe jakë gjuha për dy. Se në kodë dhe njën tabel dominues. Në kodë që e këthena dhe njërë të kë Blagojevic. Po luan praktikisht të një gogën në tre qëndra. Jami, Blagojevic. Në kodë Griffin, Blagojevic, kam në cipë të rejë. Në të gjirë dhe gjuhën dhe sakë. Poshi joj, vlefshën të gjitharë. Koshi Joj Vjepshëm tregojnë që ka përbunuar 24 sekund që në sunit në gjenit vëzhirë të verifikojnë me përseritjet shohen dhe në Strawberry Strawberry në të grivin i bënd me shenë për i zjerë që të ngrijet mos simuloj Strawberry ja ku është aty po vetë këtu kri, që në përvon dhe përtoj, në kohë 0 sekundë, po 0 sekundë, nuk ka kosh, edhe së pak e përshirë dhe për të adigjuar sirenën e shumë e ullët, sirena që të regonë fundin e 24 sekundë, ja, shikojmë edhe njerë, në një farë cepi, duket pjesa sekundëve, duhet ari shikojmë edhe njerë, nëse, ishte se nështë, nësuj,
Gjithin. Gjithin është dhe i ka thonë të udhës. Shumë i pra i takon të udhës. Vajzat pra gjitha balet sportit duhet njënda shumë tabelat me Leonet ndryquës kur përfundon Sulmi për të kuptuar vërtet nëse ka përfunduar 24 sekonda. Ndërkohë, juaja Tenisier ka shënuar 67-61. Kopën e ka Basi. Basi vetë ka ja dërgim. Oh, oh, Luturini dhe asgjë tjetër. Tenisier nuk shënon. Shmëndet të kri, shmëndet të kri. Shikoni sa ka kuptuar. Është i frikshëm, është i frikshëm. Do të kisha frik dhe përtoja dhe një atje. Do të më prisë një dupri të të rrua, shikoni dhe një. Shikoni, ku shkon dore ti, ku shkon. Shpërthimi, kërcimi, fantastik, super spektakuljar këtë vit dupri. Në këti, nëse të do të qëndrojë vitin e arshëm. Lojtari tjilë me këtë spektakl i bën një kamenatit tonë. I duhet këtë spektakl, i duhet kjo lojë. Kamenat e tonë, plus 6, ka uta me të këshim, do të gjojmë pak sonjë e të utës, 7 minuta, 52 sekunda, nga fundi i këtë akimit. Pes finale, në pes ndeshje përfundon dhe Goga shpallë e kampion. Në balë të Utës. Në kështë të Uta në sezonin e vjeshëm sezonin pandemis. Në bandë dhe vëndër e parë në renditin, momentin që unë dërpre kamenatë. Dhe nuk u rikëmë, e kërkoj titullin pra me tavullin dhe temi për një kamenatë të ndërpre pre pandemis dhe asë kështë të tjere. Dhe shojnë nëse kjo është viti ka e treta e vërteta për Teutën. Gjatë një Goga Basket që i ka dhënë gjithëri të 4-5 vitet e fundit. Femre për meshku dhe rivalitet shumë të madhë. Në kjo është fitoria e qytetit Durrësit që ka dy skuadrë në finalin të 3 vitet e fundit. Veseljaku që do të futë në lojë, 69, 7 minuta, 24 sekonda. Lila në lojë, Basi është ndruar, edhe Lewis është ndruar. Këtë tani dhe Strawberry. Këtë shonë me njërë dhe Perizier, si Jakub futet nga via fundore, çfarë elegancë, i zhon me dorë, duhet si më shumë i kish punë me tarë tisë sa. I regulon në dytë kohësi, me gjithë dhe topi është premjën e lutari Govis, ku ka qënë jashtë. Dhe dhe në të kohë, ja dhe në të kohë, ja dhe në të kohë, dhe Jako shkon për herë të parë në të ndeshje të Uta me 2 shifre në avantaj me plus 10, 71, 61. Djagojevic. Djagojevic e bukur lëvizja, shumë e bukur. Edhe e njëri ta shumë interesant, shumë interesant, shumë inteligent, teknik, gjithka. Plus 8 të Uta, 71, 63. Ka dhe një, odhen.
Ogden e gjithë ka nëndër Perizier, shkon me njerë të këdukri, ndërkohë me njerë Perizier, Ogden, Ogden i cili ndalon dhe gjuhën për 3, sak, e Ogden nuk ndalje të, 74, 63, 6 minuta ka punde, Griffin, ka një faull që është nga Lidaj, një faull që është nga Lidaj, dhe pak në pozicion nga i, një brynë të gjithari ka të duhar drejt Stroberit, kjo ka bërë që shkatojt falu. Ngrohet në të momente i Senagolit. Gjasht minuta ka fundi, takon në sulmi të Udës. Ka një zbejë të letë të blogës. Nuk është mirë jo tani në fund. Stroberi, Dukri, ja dhe njerë të këperizjer. Perizjer i cili po depërtohen dhe në fund, gjuhan. Pasionuar, Boga, kam dalur së mbrojturi. Kam dalur së mbrojturi, 76, 63. Ka marrë një goditje aty në fund. Griffin po mundohet ta qetësoj. Ja, ja dhe një episodë në përshën përshitur. Griffin po mundohet ta qetësoj. Griffin ka marrë një goditje në fund. Ekspresiv. Pra, shënon një nga dy, dhe top dhe ditë linje nga vjensore për Dogën. Besti Lagu, top dhe Griffin. Griffin i cili dhe përtojnë dhe në fund, o, sa shpej dhe bukur, të shënuar. Dhe Lagu i ndëri në këtë diferencë që qira shtudio në 10.76, 66. Ja ka marrë Perizier. Perizier, cili furët, por gjithar këtar një qka në shëshërinë në sirët ka një falë. Të vëtë gati Gorea, o, edhe nervozizmi. Edhe nervozizmi dhe nervozizmi dhe nervozizmi i tepërt. I tepërt, i tepërt. Ka të forësat e rendit. Forësat e rendit gati të shmo. Forësat e rendit dhe sekurit janë në parket për të episod. Një nervozizëm duket nga Lira Jadë Blagojevic. Qojmë, vazhdo nervozizmi tani, duhet qikojmë qëfar vendim do t'japim gjithtarë, sepse ka vazhduar pjesë e nervozizmi edhe verbalisht edhe me fjallë. Gjithtarët i kanë kërkuar gjithtarëve të thejë në stolet e tyre respektiv. Gjithtarët gjithtarët kanë dalua lojnë. Do të qikojnë vendimin e tyre. Ka një nervozizme njëri tjetrin. Jo nda gjyqtarëve, nuk është absolutisht asnjë problem me gjyqtarët. Edhe pse nga stoli i Gogës edhe protestën dhe gjyqtarëve ka patur. Ndërkohë që ja dhe vëzhguesin ndeshjes Kirill Dushati kërkon i Senegalin diçka i referon ati në situatë cila nuk të nga vetë tre njerët mundi që shmajtë në kur pati ato në brinja ato në vëzimë që përpëndohë që të kësë qarojnë së të një këtë
rrugës. Pra në fillim ndeshjes Bujas ka marrë faul taktik. Dhe gjithashtu presion tani për lojtarët cilët kanë marrë faul taktik dhe kush do të largohet. Ndoshta me taktik për jashtimin. Ky është momenti, nuk e dini se regjia do të na jap momentin e fillimit të zëngës të sherit të shtyrave. Pra ne dëgjojmë që numri 21 është jashtë me takim për jashtimin. Me takim për jashtimin duket do të jetë Lila jashtë. Po të shikojmë mirë, sepse duke si kur nuk është i vetmi. Ka dhe Strazimiri. Kanu nuk po këtohet shumë. Ja pra, gjyqtarët po tregojnë lidhje me lojtarët cilët duhet dalin jashtë dhe se na golli nëse duhet në moment të pyet ai vetë jashtë Lilaj me Pelizier duke i kalu Sportingar Lilaj më tek ka shtyr Stroberin dhe kështu ka nisur më tek ku të gjithë me njëri tjetrin janë shtyr Malevi përpiqet mbaj Lilajn. Ka ndërhyrë dhe ka bërë mirë që ka reaguar në kohë dhe lojtarët e Gokës janë munduar me njëherë të ndajnë dhe këtë për i thashe vetë se në goli a i ka hyrë pra për të ndarë lojtarët dhe ka marrë faul taktik në sabur ja gjithë që farëndo ja dhe këtu është se në goli cili merë Stroberin për të larguar dhe për të qetsuar dhe shë marrë faul taktik tani e gjitha i takon vetëm gjyqtarëve që farë vendim do të marrin situata është pak kaotike. Të gjithë kërkojnë shpjegim. Nga stoli janë kutë në fushë, qoftë edhe për të ndarë pra nuk lejohet dhe kanë marrë faul teknik. Tani do të shikojmë vendimin e plot që pak kaotik është dhe nuk kanë në një... Ja dhe njërë pjesa e gjithë sherit. Lila ishte pak nervoz dhe pak në parë. Ne pamë dhe me... Nga kese madhe psikologjike, këtë vit ka qenë pak e vështirë për shumë arsye dhe për vetë Gogën dhe nga kese psikologjike ka qenë sidomos fazën e tretë dhe playoffin dhe gjitha këto janë akumuluar dhe duke tani janë shprehur në këtë finale të katërt. Ka qenë një debat dhe nervozizëm në të gjitha finalet. Ne kemi parë, diku brida, diku të shtyra, diku... Dhe... Pa tjetër që... Një derbi i ka këto, edhe nervozizmat. Ndo është këtu është tepruar pak, ose është tepruar shumë në sakë. Shumë profesionist Ljagojevic dhe Grybin kanë bërë pa mundur që gjithë situata mos degeneronte dhe kanë bajtur Lilajn se të është një djali ri pa tjetër dhe nga nervozizmi ka reaguar ja dhe se në golli cili largon Stroberin pra
në thelbë të gjithë lojtarët, pavarësisht Teuta apo Goka, janë munduar që ta shmangin serin dhe përplasjen, dhe janë munduar që të ndajnë, madje dhe një personazh dhe një përzim dhe përzitari Malevi që shkurë atur në mes të asaj rëmuje për të ndarë lojtarët. Vijaj largohet, largohet me të kikë për jashtimë. Sa falë teknikë dhe sa gjuhë që do ketë. Ja qikojmë Bukari. Numër 21 teknikë për jashtimit dhe Bukari. Në do qikojmë në vendimet e më peshme. Kamë qime në dhe paku zgjatë kjo pjesë qarimit dhe tani dhe gjyhtarë që duhet të firmosin në protokoll edhe për pjesën e fallove teknik. Por duket do të vendos fallet teknik edhe për lojtarët e tjerë që nuk kemi informacion më shumë se kaq për se cilët kanë marrë fallet teknik përveç Kilaj. Diçka të ndërhyet te ky publik që duhet të shtuar nervozim me njëri tjetrin. Ja ka çojm. Gjithë të perizier tani. Rezultatin në të momente 76-66 Teuta u dhe 5 minuta nga fundi ndeshjes. Stroberi sërish të gjyëtet e lira. Në të momente 76-66 Vion në Stroberi sepse ka disa falë teknik dhe për fatë keq nuk kuptuan asgjë e gjyëtarët sa falë të kiku dhamë dhe kushe mori përveç Lilajt nuk të kuptuam. Besoj, besoj, edhe Strazmir, ndosha dhe Thano, ndosha dhe usën e gozit. Të gjitha i kam ndosha, sepse informacionin nuk e kam të sigur. Shqyrojmë dhe Stroberi, si të qofë rezultati, 79, 66, 66, 66, 66, 66, në sumi, Ogden, Ogden, tiri në fund, pason dhe Stroberi, nga dhe gjuhet e për të gjuhet, dhe pushim të kohet, pushim të kohet nga Goga, 85, 66, Teuta Urheq, 4 minuta e 26 sekonda nga fundi, i ndeshës dhe të gjuhet për gati pra për 4 minutët dhe fundit të këti takimi. Surpën dëri. Surpën ka Goga me Griffin. Ja dhe gjuaj dhe për 3. Nuk është në hoa dhe nga Stroberi. Shove vështirë psikër e gjithisht për Goga dëri. Për këto minutat të fundit. Diferenca është e madhe është krijuar. Miranović. Odben. Ja ku vjen gjuaj dhe. Stroberi, që një ka shumë arë, është Ljagojevic. Ljagojevic, edhe i ka më bukore.
ko e ka dërzuar. Jakov vjen gjuhet e stres mirë për 3, shënon. Shënon. 85, 69. Stubri. Nuk është buka atë pëmbron zonë. Dukri. E lënda një të kokëden. Shënë Stubri dhe njërë është Perizje. Perizje në pasë ka të cipë. Jakov vjen gjuhet. Nuk është vetëm tani që diferenca shkoi këtu në 19 pikë, pasuesi 20 pikë. Pre minutash, unë e përmendë që Goga ndoshta dhe ndjeu lodhje dhe nuk po mbronte më. Një diferencë që brenda kësaj periudhe ishte në 5 pikë, në 7, shkoi në 13 nëse kujtohet, ato kosh arrijesh që po shlonin dhe më tepër patjetër nervozizmi që solli pjesën e gjuhën e vetë dhe shkoi në 19 pikë. Gjuhën Sark, Krasimiri, 2-3 kikës a rrështë, 88-72, 16-2 kikër e nëtë. Duket Bljagojevi së tani është ndruar, Jako është ndruar, pal, gjuhën e tjera. Ka dhe njerë, pali i Ogdenit nga Ndreksa, tira për Olde. Deri në të shtarë e dhjitë, ka të rrëtë në avantaj 3 minuta e 20 sekundë ka fundu. E ka shënuar të parë. Deri në 7-12. Ja në dhe të bidën. Shënon. Ka marrë Basi 90 në 72. Basi. Basi vetë. Fendani të ekstrazimi, kalon me njerë të kë Griffin, të rigjuon për tre, nuk ka shkuar. Ogden. Zitom Ogden. Ogden, Basi për të ekstrobri. Kalon dhe njerë të Perizier. Perizier pas blogët për shkutur edhe Birqe në loj për të utën. Kalon dhe njerë të Veselagu. Veselagu, Basi. Basi në fund të gjuën sakshëdo. Shoj, të përpara, Perizjera të poshtë dhe sakshëdo. Tu bion në kjo diferencë për 8.2, 9.2, 7.4 të Udo Udhejq. Gryfin, pobita një të Veselagu, cili gjuën për 3, nuk është kënë. Dhe janë, një top që këtë jashtë, takon në Gogës. O, shojnë dhe nervozimi që vazhdon. Dhe është bërë dhe një momentin, ku ka dhe topi jashtë dhe në te, si në që këtën dhe kjo, ka ka marrë Birqe, Jakov Stroberi. Kundali Miranović. Miranović, Birqe aty poshtë. Ndërkohë që në fund gjuhën, nuk ka shërinë. E ka marrë edhe një, Basi, kalon të këve Seljagu. Seljagu, në ko ka faul, e të Griffin. 1 minutë e 57 sekonda. Një dojë e cila pati një rivalitet vërtet shumë të madhe, dhe bukuri shumë të madhe, shumë më ndryshe nga gjithë finalet e tjera. Por në fund ndoshta episodi fundit la një farë shenjë me gjithë shumë e fort si ndeshje. Këtë në ka Stroberi për Miranović, ja Perizier. Perizier pas blokut Byrqes. Ja dhe në fund gjojt e Perizier nuk shëna. Ka marrë dhe në Griffin 1 minutë 23 sekonda. Duke topit ekstrazimi, që gjuan për 3, nuk është të. Ka marrë Strobe. Pasona i për të Kmiranović. Kalojnë dhe një sekonda, të minutat pasinja trenerët nuk për ndërhyrën më. Aspo merë pushim, aspo bëndrime, 92-74 për atë të utën avantaj.
Miranović tenton për tre gjuën. Shënon dhe e qon në 21 pikë avantazh të Udën, 95 me 74. Griffin shënon 95-76, 47 sekonda. Entuziazëm kanë sallë. Dhe më ndoj që vë mirë që tifozët u lejuan futeshin. Ne kishim munguar për një viti që në marsh 2020-s. Ja dhe gjuajtja, stroperit. Virqe. Basi. Kalondari. Tek Dresa që gjuajnë. Dhe shëno. 95, 79, 13 sekonda nga fundi. Jemi në fund, sekondet e fundit. Dhe shon që vetarët ja gjozën topin në gjyqtarët. Por ende nuk ka përfunduar. Ka dhe 3 sekonda gjyqtarët. Kërtojnë që vetarët të futen edhe njerë në stolat e tyre respektiv trajnerët, si të qëpë janë takuar dhe njerë tjetër. Goga duhet të rikur stopin e loj. Goga duhet të rikur stopin e loj. 3 sekonda mbetën, duhet që në të gjitarë që nuk duhet të rikur stopin e loj. Dhe kjo të kaftisha. Dhe nuk kamën që 3 sekonda të rikur stopin e loj. Ja të shojnë, gjitarë kërkon që askush mos në kush. Edhe pse nuk po respektojnë askush dhe lojtarët e storit janë ngritur. Takohen në të dyja krahët, kjo mund ta kishte shmangur vetëm Miranović nëse do të mbante topin ato 3 sekonda. Duhet ta nxitë jashtë. Shohim se çfarë gjyqtari kërkon të jetë patjetër korrekt, nuk ka arsye për të kundërtën. Vuja që që është atë të gjyqtari që i thotë që nuk do që ta frustrojë lojë, një ka prigjur që tani nuk ka fare të ty. Dhe largohet Vujačić. Vazhdon debaton me gjyqtarin. Nuk do të marrë topin që fusë topin lëpë për këto 3 sekundët mbetura. Vazhdojnë të gjyqtari të gjithë. Protestojnë edhe 0 sekunda. Shtu mbyllet. Shtu mbyllet për fundon. Ndeshja 95-79. 95-79. Shohim ka një paqërsi kaq të madhe. Në kronometë ka 0 sekonda. Po, është mbyllur. Edhe gjyqtarët kanë marrë topin, nervozizmi vazhdon. Sidoqoftë, këtë takim Teuta e fiton 95-79. Në finalet e katërt, duke mbyllur serinë kështu 3-1. Fundi totalisht i pakuptim. Kampione e sezonit 2020-2021, shpallet kampione në këtë seri finalesh, duke e mbyllur 3-1, duke fituar sot 95-79 në këtë finale të 4. Gjyqtarët e Gogës janë dërguar drejt Gogës së Shpeshjes dhe ata duhet të jenë sipas detyrimit në kush në parket për medaljet dhe trofeun. Me gjithë të uba është të pesë. Uba është të pesë. Dhe një konkretizim për Nikola Milatović. Një tiri prej vitesh punon për të skuadë, për të udën dhe në kamerat shqiptar dhe tani ai shpallet kampion.
por edhe për gjithë lojtarët e Teutës në kompetizim që vjen tani pas gjithë sezoneve, pas gjithë këtyre viteve investim dhe punë, me gjithë to vite një Teutë që ka arritur finalen e Ballkan Ligës, ka fituar kupa, superkupa dhe mundon vetëm titullin e kampion. Dhe pas 66 vjetës shpallën sërish kampione. Tashmë në emrin Teuta dhe jo Lokomotivës e Durrësit. Por një vit shumë i veçantë për qytetin e Durrësit. Kampion në të njëjtin sezon, në të njëjtin vit në futboll dhe në basketboll. Arritin Teutët ta konkurizonte jo në 5, po në 4 finale. Dhe festa ka filluar me gjithçka në parket, me shampanjë, me rrjetën e koshit, e cila po pritet si që është zakonit për fitusin për kampionin. Ndërko drejtues të federatës janë në parket për të zhuruar kupën dhe medaljen, por natyrisht që i kanë lënë pak sekonda për këtë fiesta për kurën e rjetës. Por në parket duhet një një drejtar të gotës, një nuk janë një drejtuar, nuk që ndrojnë për ceremoni e titullit. Dhe po që po ndajnë medaljet e kampionit, trenerit pra Bujet, që si cili u largoj parë dhe më pas të largohon dhe lojtarë. Bujet që si cili në dy aventurat e ditë fundit humbi finalin e kupës. Kur Boga fiton dhe përpallë të Gjastisja i drejton dhe të një. Vesta edhe kampion. Sa herë përpallë të Teutës. Ja dhe i gjithë publiku. I gjithë publiku sot në salë. Një krabra unë bush, ndoj që një gjysëm rejhullit e të temi. Pjesht duhet ishte lëmë gjithë shka e lirë dhe ty palat dhe kjo salti ishte plot, ishte mbushur. Megja dhe tifozët kanë qënë të pranishëm, të nuk kapë se që i nuk kapë në tukim. Prorimat, porën e tyro të gjuhën gjatë gjithë takimit. Dhe tashmë dhe momenti kupës ku kabinetin e Borea është atje në presidentin e federatës Amir Bonar që të dërzonë kupën e titullit kampion. Jako është kupa të duar të e kapitenit Borea dhe Teuta kampione, sezoni 2020-2021. Teuta shpallet kampione Shqipërisë në basketbol për meshkujt. Festa ka nisur, festa ka filluar, do të jemi me njerë në parket miq për të marrë me njerë emocionet e parë në intervjisa tonë.